Nga e dini që ishte goditur? E pash në atje në murg. Kishte këtu, që ishte godit në kafën e kokës. Si që na thoshin në fillim, ashtu e kanë godit me pistolet. Na thonë çunat se kishin marrë vesh çunat nga kjo, dona ndoshta kanë marrë vesh këto çunat këngëtarë dhe këto çunat. E kishin godit pa dite çunin. Edhe kishte bërtit çunin ndim, ndim. Pa e kishte rënë pa ndjeja, pastaj. Edhe e çun Pogradec gjoja për ta njallë çunin. Ai çuni mbaroi që atë ditë, nuk ashtu edhe pastaj e udhën në Librazhd aty. Kurse Librazhdi pastaj kishte marrë policin, policia nuk na tregoi në tha ka vdek një tha e gjetëm aty në kanal tha në si quhet ai fshati aty, Babje, edhe e tha ai tha a Renato sa Renato. Robet nuk na tregun. E çu në murg, murgu ikun e pam i plaku, ishin dy veta ato në murg. Ishte një plak edhe ai plaku tha si mas, si thoni ju, tha ai është, tha personi. Po thash, po duhet ba ADN-ja, po s'kemi këtu ADN të bajmë, tha. Edhe Kosova kishte, po Kosova kishte hallet e veta atëherë edhe kështu se çunë edhe. Edhe ku ikun presbyteri për të ba, doli një tjetër pastaj në murg, tha ju mos vini ma mos i shikoni këtu, tha ma këtë, tha, se ai kishte pagu ai morgut. Ai ishte çuni, unë e njifja çunin se kishte dhe dhamët e njofta, dhe nga trupi edhe nga dhamët e njofta djalin, komplet. Ai ishte djali, Reni. Ai është Reni 100%. Qofse e zem që nuk është Reni ajo kufom, kush ka shkuar për ta kërkuar? Asnjë s'e ka kërku, përveç nesh. Ai janë çuni, ai janë djali 100%. Këtu të merret policia që ku ka qenë që e vranë çunin, ka faj presbyteri e ka vra policia e Elbasanit. Edhe Librazhdi ka faj, që s'ka tregu, policia e Librazhdit. Edhe radhë parë policia jonë, pastaj Librazhdit, që e dërgoi, mori çunin që e gjeti dhe ja dërgoi këtyre. Këto pastaj e mori murgu e çunë në murg. Edhe nuk na tregun robet e gjithë. Një grup polici na ka treguar. Hapi bllokun aty kishte robet e djalit. Ashtu siç ishte veshur. Po, me treçereksh. Ishte verë korrik. Zotëri, ju keni 12 vite që keni shkuar. Unë jam marrë me policinë, gjithmonë. Kam ikë krimet e rënda, ke i kam pa atje, kam hyrë zyrë mrena, që ka pas dosjen e djalit. Bile si ban dhe i kërkesë i janë qelës, ai nuk theu përgjigje fare. Edhe kështu që motra i dërgove edhe SPAK-ut një letër, ne dum tani se dihet që shtet polici këtu nuk ka më, ka marrë fund. Këtu duhet një, qysh të them unë ty, një ligj i fort, ligj pushkatimi, që kush vret e kush.